Ndërron jetë në moshën 44 vjeçare, kitaristi i grupit të njohur All That Remains bëhet fjalë për Oli Herbert, lajmi tragjik u konfirmua atë mërkurën nga grupi nëpërmjet faqes zyrtare në Instagram. Ne u lënduam kur mësuam se Oli Herbert, miku ynë, kitaristi, antari themeluesi All That Remains, ka ndërruar jetë. Oli ishte një kitarist shumë i talentuar dhe një tekst shkruese mirë i muzikës rock dhe metal. Impakti i tij në muzikë dhe në jetën tonë do të vazhdoj të ndihet. Nuk do të zbulojmë detaje të tjera. Banda dhe familja ju kërkojnë që të respektoni privatësinë dhe të kujtoni Olin për muzikën e mirë që ka krijuar, ka shkruar grupi muzikor në Instagram. Shkaku i vdekjes së tij nuk është zbuluar ende. Oli kishte luajtur me grupin që nga viti 1998 dhe ka performuar në të 9 albumet e studiove të grupit. Të vetmit antar të grupit që kishin mbetur ishin kitaristi dhe këngëtarja Phil LaBonte. Oli u bë i njohur në industrinë e muzikës për stilin agresiv dhe kontributet e tij në zhanrin metalik.